Një tjetër grua e fort ulet këtë javë në poltronën e si grua. Një nga ato zonja që ka fituar një betejë shumë të fort. Nga ato betejë që kur të vi në jetë edhe kur përballesh me to, të trondisin. Betejën me kancerin, të cilën për fat mirë, zonja Marilda Metaj, përgjese e zyres vendore të punësimit Kuqov, e ka fituar. Po, si ishte momenti kur mësoj diagnozën? Si u përball me këtë smundje dhe se si arriti deri në pikën që fitoj, doli triumfuese, të gjitha këto të na i tregoj vetë zonja Marilda. Përshëndetje, faleminderit që jeni aty me ulonën. Përshëndetje, Ulona. Nuk është e lehtë besoj që të ndash historinë tënde për më tepër publikisht. Jo kushdo e ka kurajën që të flasi, sidomos për një smundje të tillë siç është kanceri. Pse ke vendosur që të flasësh publikisht? Ulona, kjo rruga që unë ndoqa ose që problemi me kancerin e gjirit nuk ishte e lehtë për mua, faktikisht. Që në fillimet e para, se asiri, askush do mund të ta dëshiron dhe një jetë të tillë. Po, kur e mendoj që çdo gjë e kam kaluar dhe kam arritur atje ku duhet, dhe me thënë, suksesin tim, mendoj që çdo gjë deri në këto momente është në gjën e duhur, të e tregon edhe nga analizat, nga kontrolet që unë i kam bërë mbas diagnostikimit të smundjes. Mendoj që s'ka pse ti sekret, unë s'kam atë sekret asnjëherë smundjen time. Që në momentet e para që kam konstatuar, kam luftuar edhe me veten, edhe mbështetjen e kam pasur maksimale, po gjithmonë jam munduar, domethënë gati për një vit e gjysmë. Unë jo vetëm që kam bërë të hapur smundjen time, por u kam bërë thirrje pasere gjithë moshatarëve të mia, gjithë vajzave, grave, çka kanë mundësi që vinë te zyra e punësimit. Gjën e parë, para se të jap udhëzimet e duhura, domethënë për atë gjën që ata paraqiten, kam menduar gjithmonë t'ja u them edhe këtë problem, se mbi të gjitha është shëndeti. Absolutisht. Ai është gjithmonë i parë. Jam ndier edhe vetë e lehtësuar në këtë moment, domethënë kur unë ja transportoj dikujt tjetër. Njëkohësisht kam menduar që ndihmoj edhe të tjerët në këtë rast. Para sa vitesh u diagnostikove me kancerin e gjirit? Para një vit e gjysëm. Si ndodhe, si e mësova? Tani, Ulona, momenti i parë ishte bëja erë pas erë vetë kontrol. Trupit, ku në momentin të bëja dush. Edhe një prej ditëve kapa diçka që edhe konstatova që nuk ishte diçka që shkonte mirë. Një gjëndër? Një kokër? Jo kokër, ishte si diçka, mund ta parashkruaj si një plak, dhe me thënë, si një gjë e fort. Që e kontrolloj me gjoksin tjetër dhe nuk ishte ajo që duhej. Nuk shkonte mirë. U shqetësova në fakt. E shtrova me stafin tim të punës, se i kam zonja të mira ato. Si që kemi ne gratë në njerë që e se këto ndodhin, i kanë të gjitha ndë i këti. Do me thënë, edhe ti e bërë këtë gabim, le ta quajmë, nuk vajte me një herë të doktori. Nuk zgjati shumë, në fakt. Po mund të them maksimumi 20 ditë. Me mbasi, kontrolloj herë pasere dhe shikoj që përsëri nuk shkon të atje ku duhet. Me një herë pastaj, vajta të mjeku i familjes, më rekomandoj të bëja një eko, eko gjiri. Më falë, zënja Marilda, kisha bërë më përpara eko gjiri? Nuk isha bërë. Nuk isha bërë. Nuk isha bërë. Dhe këta jo bejthiri e grave, të gjitha grave që të kujdesen për vetën. Edhe gjeja e parë, unë them, gjeja me elementare, eko e është me elementare nga çdo gjë tjetër. Edhe mua eko e ma tregoj si fillim. Pastaj ndoqën procedurat tjera, jo skaner, jo analiza dhe këto. Dhe në momentin që bërë ekon, çfarë thamë doktorin? Ishe një zonë, një doktoresh shumë e mirë dhe ajo u habit se e kisha dhe shoqe një kohësisht dhe kur i thash, nuk i thash që kam konstatuar diçka, po duke bërë ego në të rësit, ashtë nuk kontrolor një gjithi edhe ajo u shtangë se mendoj se kur kisha ditu gje dhe po e kontrolor e atjesht. Edhe po shikon dhe si habitur, i thash mos u habit se unë kam konstatuar diçka në vetën time. Edhe në ato moment, ju se prietova se thash, më isha përketitur për diçka dhe kur vajtë të ekoja. Po, isha bashkë me bashkëshortin, a i prietoj shumë keqë, momentin. Bile, doktorisha dhe sot më thotë që më mirë e kalove tjetë situatës sa unë bashkë me bashkëshortin tue.
Megjithatë, se nuk jam tip që i marr gjëra, domethënë, ajo s'ishte gjë për tu festuar se natyralisht detyrimisht ishte diçka që duhet ta përjetoj keq, po e mblodhe veten. E mblodha veten, thashë që do ta luftoj tani, më e kapa këtë situatë. Nuk ta konstatoj dhe pak më tej, më të konsultohesha me mjekët. Edhe ta luftoj. Dhe çfarë than mjekët, cili ishte hapi i radhës që u ndërmor? Hapi i radhës ishte unë me njërë pas ekos të nesme vete bëj skaner në qytetin e Beratit, se në Kuçov nuk ka. Në momenti që bëj skaner, më linë nusja e djalit. Ishte operacion me parashikim, po gjithmonë me idejnë unë do me do përjetoja të gëzim dhe se mendova që sot për nesër mund të ndodhë që do gjirat hapa sapi. I ka fakt, u rëmbeva, do me nuk e përjetova kekat situatë, se gjithmonë mendoja do vete në do pres mbesën, do të thënë procesin e lindjes. Erdha më një herë në Tiranë pa marrë përgjigjen e skanerit. Aty pastaj me gëzimin e lindjes së mbesës e harrova po thuaj se sëmundjen time. Ishi fëmijët, ishte këmbgulja e bashkëshortëve që më than tani do merresh me veten, përfundoi ky proces. Megjithatë përsëri gjithmonë ndroja me atë e kisha mbesën e tretë në fakt që linte, po përsëri çdo lindje është një gëzim për gjyshet. Pastaj hapi radhës ishte më një herë, në fakt, çatë ditë që erdha në Tiranë, u lidha me mjekun onkolog. Vazhduam edhe atje procedurat e ekos. Erdhi përgjigje skanerit nga Berati. U konsultua edhe mjeku me 2-3 mjek të tjerë. Nëse mund të pyet, në çfarë grade ishte? Ishte stadi i dytë. Sa po kishte nisur stadi i dytë? Ishte një masë 2.1 cm, sa për kështë një stadi 2. Kështu që le themi që ishte një gjë shumë e mirë e vetë examinimit të ndimoj, sepse është kapur në fillimet. Ishte fazë e hershme, ishte fazë, qësë, me ndojëm të edhe një kërë që më thamë, dhe më thamë, është fazët e hershme. Më ndimoj shumë, mos zjatja, se unë nuk e qoj shumë gjatë 20 ditëshin, se ka gra për shumë që me ndojëm gjatë dhe sa... Nuk, asë nuk bëjnë egzaminimi dhe presin që të shohin simptomat e para, të nuk ishe, ishe thjesht vetë egzaminimi, nuk pati, nuk ishe asë një loj simptome, asë një loj dhimbje, asë një loj ndryshim fare në trupin tënë. Fare, fare, asë një gjemë. Se mendoj që kjo i zjatë edhe të tjerat, për shumë që i zë kjo ciklet, mendoj që ësës më dhembë, por nuk është shenje mirë, dhe me thënë, me një herë ajo ka vetëm konstatimin e masës, nëse ti konstaton akë shumë me vetë kontrolë, mendoj se duhet të zgjatur me kë. Sepse nëse priste derisa të shfaqen simptoma fizike, dhimbja apo shenja të tjera apo rrjedhja e gjoksit, atëre kjo tregon që është në stadë të avancuar, është në stadë të avancuar dhe është më shumë e vështirë për të kuruar. Është shumë e vështirë për të kuruar. Si ishte përballja me seancën e parë të kimios? Te doja të thoja, më një herë mbas operacionit, unë mendova me dhe me thë shdo gje shkoj okej, okay, mjeku thoshtë e këkaloj shdo gje mirë gjatë operacionit. Edhe me ndova se aty do ndalesha, dhe me thënë, kisha lexuar shumë, edhe më parë, për kuriozitet, dhe me thënë, si ndodhin gjerat, po... Me këto shë faze ishme, faze ishme, thashtë që këtu kam baruar gjithë shka. Momenti që më thotë mjeku që do... tani do filloj me seancët të kimjove, me... Nuk e di rejtë se do t'i shikoj më vonë, dhe me si do vej terapia. Aty u pritova që i kejkë në fakt. Në momenti që më tha që i thash, doktor, do më bjen flokët, tani është... Nuk është fundi botës më tha që do të bjen flokët dhe më se prijeto fare se ne kemi parë rukë që ti do besh me minga të shqie dhe më thënë më foli ta mamë. Aty u pritova një që i kejkë. Në momenti pasaj që njësa kimet, unë ndërgjë i sova që zdo gjedë, më thënë do kalon dhe si gjithë të tjerat. E kam tekstuar edhe takimit e tjera që psikologja e onkologjikut Mimoza Dosti më ka ndihmuar jashtë mase. Psikologjikisht ajo më hoqi çdo gjë që unë kisha në kokë, që në takimin e parë. Më tha, mos kemi rak, Marilda, ti je zonjë, ti dukesh që je mbajtur, je fort, pavarësisht se çfarë mund të kisha unë përjetuar unë veten time. Po mënyra se si ajo më foli, me ato psikologjinë e saj, do kalosh do gjë okej, okay, e ke të stadit të eshëm, edhe si kur të stadit në pashme, njeri po që i fort vetë, po ndo që i terapi, dhe më thënë, zdo gjë kalohet mirë. Nga kjo që ti tregon fakt duke se u gjithë kohë se ke përjetuar me shumë forcë dhe me shumë kurajo edhe psikologjikisht. Pati në një moment ku ti undjeve vërtet kesh, ku undjeve e mposhtur, kur u dorzove, le theme?
jo nuk pata Alona se un kam pasur mbështetjen shumë të madhe të familjarëve të mi. E kam theksuar dhe theksoj vazhdimisht të bashkëshortit, të fëmijëve. Kur them nuk më kanë shqetësuar, jo më, jo, do të them gjatë kësaj rrugëtimi, po edhe më parë, po gjatë kësaj rrugëtimi nuk më kanë shqetësuar për asnjë moment. I kam pasur përkraje, mbështetje, kam pasur mbështetje kolektivin e punës ku punoj, më kanë dhënë kurajë her pas here, do të them unë kam vjen vetëm nuk e di si dhe më para, para operacionit. Ka, e kam përjetuar, tani thash, nuk ishte diçka e mirë për mua që unë ta prisa mikzim, po... Pa tjetër. E, nuk më poshta para smundis. Kam bërë lëvizje... Ke vazhduar jetën normalisht? Po, punën... normalisht. Punën nuk e kam ndërpyer për asnjë ditë. Edhe kur vija bëja rrezet në Tiranë, i bëja sot, kthesha në punë, mazim, se rrezet janë pak minuta. Ta. E, kam qenë, as për asnjë ditë nuk e kam lënë punën, nuk e kam vënë kokën as tek. Do të thënë, ky është realiteti, ose... E thon shpesh në fakt edhe psikologët edhe mjekët që nëse ti je i fort psikologjikisht, edhe probabiliteti për ta mposhtur këtë sëmundje është shumë më i madh, sepse në fund ditës është stresi ai që shpesh është shkaktari, por është edhe ai që bën shpesh që lufta me kancerin e gjirit, për çfarë do të kanceri mos fitohet. Tani Ulona, unë doja të shpreha edhe diçka. Unë para 2 vjetësh, se të më shfaqe sëmundja, më ka vdekur një vëlla. E përjetova keq në fakt, vdekjen e vllajt. Ishte 64 vjeç. Them që ai stresi ndoshta o ma shfaqi para kohës sëmundjen, unë nuk e di si mund ta edhe këtë doja të këshilloja grave që stresin do çdo gjë do ta marrin më qet. Se jeta ka ndodhin çdo lloj të papritura. Ky vdekje e vllajt thash më shaktoi shumë. Edhe gjatë kimio, gjatë procesit të rrezeve që ashtu rrezeve do vdekin vllajt tjetër. E prietova keq sa s'ka ku të vej me, si vetëm dy vëllezër njerëz, po prapë i bie forcë vetes, do të thënë Marilda tani ke një luftë për të fituar. Po, ke një luftë, ke luftën, se edhe vllai që më vdiq ky gjatë rrezeve ishte shumë i kujdesshëm për mua. Vinte çdo ditë, masi na humbi te vllai pa, më jepte kuraj çdo ditë se aty ra i frak në fakt. E më jepte kuraj, Marilda ti do fitosh betejën, mos ke merak ti si zonj, vjen në punë çdo ditë, bën necie. Edhe dike e ti pavarësisht nuk diskutohet që më dha trishtim, do të thënë në veten time, po stresi mundosha gjithmonë në veten time, thosha Marinda, edhe ai kështu donte të më shikonte, do të thënë, dhe jepi forcë vetes. Edhe vërtet them se ja dola. Dhe besoj që tani çdo gjë që të vjen në jetë, çdo gjë me cilën përballesh, e kalon më me qetësi, pa stres, duke shijuar çdo ditë sikur është dita fundit. Po, çdo gjë. Nëse më lejon, do e thosha edhe diçka në fakt. Unë besoj në Zot vetë. Jo se jam aktive në ndonjë... Po, besoj shumë në Zot. Dhe më kanë ndihmuar shumë dy mbesat e mia. Ato janë, nëse më lejo ta them, janë marrin pjesë te kjo kisha e nxënësit e Jezusit. Kur them më ka dhënë një kuraj të paparë. Unë para se të futem në operacion, thashë e kisha operacion e dytë këtë, kam bërë një kitë nga kemba. Ato më marrin, në momenti që unë futem në operacion, më mbajnë një orë kështu, halla ti mos ke merë rak, ti do e kalosh do gjë me sukses, mos e merr me stres, edhe unë në operacion futem duke qeshur. Asnjë s'jam futur kështu që çmëgjeti mua si do ta kaloj këtë hallë. Më kanë shumë kurajë, drejt me thënë. Edhe i falenderoj Zoti ti bekoj ato dhe gjithë. Përveç pjesës së stresit, në një këshill tjetër që mjekët kanë dhënë, diçka që ti ke ndryshuar nga rutina jote tani më mbrapa që ti duhet të bësh? Unë këtë duhet të këshilloj dhe grave të tjera, që duhet ke kujdes shumë me jetën aktive nuk diskutohet, po edhe në drejtim të ushqimeve. Unë kam abuzuar një çik, në fakt drejt me them, se këtë e tregon dhe shëndeti që kam, drejtim të brumrave, mbëlsirave. Kur e mendoj tani për shkak që e kam shkelur një çik në këtë drejtim, këtë doja të këshilloja, duhet të dim çat ham. Edhe duke pasur kujdes në ushqim, them se çdo gjë mund të kaloj më lehtë ose edhe mund mos shfaqet. Se stresi, ushqimet, jo më kot dhe slogani i CV-shëm i muajit rozësh, vrapo për të jetuar. Edhe vërtet, po të vraposh, është tamam, jo të vraposh vetëm drejt vrapit, po të vraposh edhe drejt ushqimeve, drejt stresit të mposhtësh,
Zdo jeta ma shme kjetësi. Të vraposh drejt gjyrave të shëndechme, drejt gjyrave që... javlen. Që javlen, shumë e vërtet. Unë falenderoj shumë zonja Marile që ndave historinë tënde, që dhe mesazhe shumë të rëndësishme. Bëni ekon e gjirit, bëni vet kontrolin, mos e lini për moment fundit, sepse kur është ai moment i fundit në njëherë është te përvon. Edhe nuk ka arsye pse, sepse kanceri i gjirit, të gjithë mjekët e thonë që nëse kapet në kohë, është probabiliteti shumë i lartë që të kaloj si një grip i lehtë. Kështu le ta mendojmë, kështu le ta shikojmë. Shihemi pas pak. Mi mbrëma miq të natën ma ulonën dhe sidomos mi mbrëma ju miq që e ndiqni këtë emision vetëm për meje, e di që jeni me miliona, kam lexuar gjitha komentet tuaja që ishin të pafundme. Unë nuk do mendon fare të kopjoj në Çobanin duke ju përshëndetur nga të katër anët e globit prej nga ju na ndiqni, por do mendojmë që për çdo puntat ju kushtoj vëmendje paksa speciale. Këtë puntat do mendohem t'ju flas për ato lajme për cilat supozohet të na plaste, por nuk na ka plasur fare. Për shembull, një nga lajmet që ka qarkulluar përgjatë kësaj jave ka qenë urimi që Bora Zemani ka bërë për shoqen e saj Semi Jaupa, dhe ju do thoni që hapje lajmin dhe lexoje ndonjë informacion shumë sensacional, dhe thjesht lexoje që Semi urime dhe 100 KLM. Dhe supozohet të na plaste për këtë? Një lajm tjetër që ka bërë xhiron e rrjetit edhe të gjitha mediave online edhe të shkruara ka qenë ai Instagrami të Ramush Haradinet, ose siç njihet vërdall me njofkën Rambo, ose siç i thot një shoku im nga kolonia Rambo. Nuk e di kush është shtuar në tretën natës i qullur në djers për të hapur Instagramin e Ramush Haradinet dhe të parë për njerëzit që ai ndjek, të cilët janë vetëm dy, që është Anita Haradinaj, gruaja vet, dhe Loredana. Nuk e di pse kjo gjëja duhet bëjë lajm kaq sensacional dhe njerëzit të marakoseshin nëpër komente, se fundja gruan e vet po ndiqte dhe një prej vajzave që ai ndoshta dëgjon në makinë kur është me gruan e vet. Fundja nuk është se po ndiqte zero persona si Beyoncé, se nuk është se si afrohet shumë Beyoncé. Maksimumi vetëm Albin Kurti mund t'i afrohet Beyoncé. Po ashtu një tjetër lajm që supozohet të na tërhiqte vëmendjen, po vetëm një gjë që bëri ishte që mos na tërhiqte vëmendjen, ishte edhe prezantimi dy prezantuesve të këngës magjike që do të jenë me Ardi Gjebrean këtë vit në festival. Nuk e di unë, për vete nuk i mbaj mend, nuk e di Megi ti i mban mend apo ju çuna i mbani mend. Nëse besoj se deri nga fundi i emisionit do na kujton cilat ishin këto dy vajza. Një gjë tjetër që më ka bërë shumë përshtypje është fakti që ky Ilir Shaqiri tek Dance Albania apo Dance With Me derisa të përfundon gjyqin do e kenë ndar besoj emrin e emisionit. Është fakti që ai po përpiqet që të bëjë një klan tjetër alla Big Brother, pasi postoi me stil Valon Sheun i cili për të dytën herë më shpejt ikën se sa vjen. Tani mori Meridianin i cili jam shumë i sigurt që do të thyej skenën fizikisht edhe metaforikisht në spektakël. Edhe i ka mbetur vetëm tenisti dhe të plotësojnë treshën e musketierëve nga Big Brotheri në Dance Albania. Por një gjë është e sigurt, që Iliri kur pas 3 orësh, kur nuk do të zëvendësoj Sabin dhe 100 mijë mëshin e tij. Ti je 100 mijë mëshin. Nga ana tjetër e topit vajtohej dhe qaje me oj. Do thoni ju pse? Sepse Sokol Balle ashtu si erdi, ashtu dhe iku. Arsyeja akoma nuk u morë vesh pse iku, po një gjë është shumë e sigurt që unë u preka shumë. Dhe dini pse? Sepse deri dje mendoja që nuk ishte kthyer në televizion dhe vazhdonte akoma jetën e tij si një tatu artist. Kemi një tjetër lajm që ndoshta do harroja se helbete. Është ai pyetje së famshme që i bëhet gjatë gjithë kohës Lorean Binet në qoftë se do kandidojë për bashkinë e Tiranës apo për deputet dhe Flori që vazhdon dhe thotë jo. Ama në Flori thuaj po se votat e lakna si dhe kamzës t'i hequn, kjo është e sigurt. Po thjesht mos të pyesim më, t'lutem. Dhe për ta mbyllur, sigurisht që nuk mund të harroj pa falendëruar dhe sponsorin ton general dhe prestigjioz, zotin Eraldo Regjo. Prapë Eraldo nuk e kemi këtu dhe shpresoj që deri në fund të sezonit me përkopimet e tij dhe mundësimet e tij nga cepi majt i globit në cepin e djath të globit, e di që do të ngatrohet kjo në kamera, po anyway, atëherë ndoshta do na vi, kështu që derisa të na vi Eraldo në fund të sezonit deri puntatën tjetër, unë ju uroj mbrëmje të këndshme.